është paksa më i forcuar sot ai që ka kaluar, që është votuar tashmë, se sa parashikime. Paralelisht ai, Andro. Si? I mban paralelisht ai. Fshëti mbaj ai emrin e vet. I mban paralelisht. Mesia edhe një herë. Ai ka emrin e Xhezan. Po sot ai mban të Xhorast më. Sot ai ka Xhorast. Sot që ne flasim, në qindra servera fizikisht shpëndar diku në cloud, ai bën një identitet. Ti po thua çfarë interesi ka? Pse po zinë ata, pse po lobojnë tërkohës, pse lobojnë komision të ekonomisë për pasuri licencë, nëse nuk e donin. Sepse do të kenë monopol, atë monopol? Shumë mirë. Po, monopol, monopol të licencës, 10 persona të fuqishëm, cilët i kanë pasur bigjozin që nga 96. Atëre lexoj ligjin, lexoj. A mund të shëmbush kjo Meksikë që po ai do ketë barrat, ketë zezat? Nuk ka asnjë skenat këtë monopol, se nëse gabimisht nga procesi i licencimit përfundon me një tek licencë, e zezat do vazhdojnë në masën 98%. Sa do vazhdojnë? 98, 97, 90% e zezat. Pra monopolit çfarë të bardhës. Okej, okay, do vazhdojnë të zezë ku janë operatorët. Përpjekja në frym e ligjvendësit do ishte që këta operatorë që në një format tjetër, ca koka, ca persona dhe një rjetë shpërndar agjentësh dhe menaxher agjentësh që janë sot në jargonin e rrugës, të përfshihen sa më shumë në të bardhë. Pa në zezat ata janë, asgjë nuk shon. Pra, nuk duan as ndihmën e qeverisë, nuk duan as ndihmën sociale, nuk duan as subvencione, nuk duan as fonde për startupe, nuk duan as nga BE-ja, e bën vetë. E dalin vetë zota se punë. Jam i qartë, jam i qartë për gjë, po do po bëj zgjashëm, je i qartë apo? Çështja është, se gjithë puna është të kuptojmë mirë para se të arrihet në një kuadër ligjor dhe teknik dhe limitues se çeli të bën. Dhe norma, norma që në fund mënyrë për kufizojnë më striktërisht ambientin e biznesit sa është në zezë. Në zezë do të themë xhungël me përkufizim. Në një kuadër ligjor ti ke kushtozime. Këto kushtëzime, a janë të durat? Këtu do të ishte debati. A do limitojnë në farë forme shumë pjesë marrë në aktorve? Tani, kjo ka qenë një pjesë e vëndit dhe politik, mos ta keqë kuptojmë. Ishte të skonin në qytetin e Vurit të Debraçi, i cili kishte shqetësimin që antarët e vjetër të krimit mos të ishin prezent më tek licencat e reja. Kjo gjë në frymën e qëllimit politik të palës që sot është qeverisëse, por nuk dallon shumë nga pjesa narrativës në të folur e palës opozitare, se dhe debati mbi zhdumën në rrethfatit nisi në vitin 2018 në Korik, fund Korikut, nga Ilir Meta, atëherë president, i cili ktheu një ligj që sapo që bën ndryshim i paketës fiskale, kishte një tek gërm aty që pritej Bixhozin dhe ai ktheu mbrapsh. Ai vazhdoi gazeta Birn që i dha Jehon, një shkrim i Gjergjere Barës, e mori me një kakre madhi në LSI dhe u përfshi në vijim Basha, Jeta Tabaku, në PD-n e sakoje. Verifikohet, dhe shoqë e di për mend që është sakt. Jo, asë dhe vazhdoi në shtator me zjarr të madh derisa erdhi mbyllja. Këta u mërzitën dhe grupën mbyllja. Dhe atë ditë që mbyllja 25 tetor votuan në kuvend, ta ishin prapë mërzitur. Është mbyllur 25 tetor 2018-s. Jo vetëm kaq, por nuk patën as kënaqësim për të që Rama një mënyrë si mund ta shihte opozitarja sa kohë ishte që ne e zbythëm kryeministin. Mund të shpreheshin të formë.